Principata e muzakajve përhapej që nga jugu i thellë, me kufime greke, qyteti dhe krahina e Kosturit, deri afër zemrës së Arbërisë, shumë më në veri të fushës së madhe të Myzeqesë, përtej lumit Shkumbin, atje ku ndodhej Kavaja, kryeqyteti i shtetit tyre ishte Berati. Ato kohë në përkronikat italiane, por edhe në për gjithë Evropën, ai ende shkruhej e thirrej Belgrad. E pati marrë këtë emër nga pushtimi bulgar i mijëvjeçarit të parë dhe donte të thoshte qytet i bardhë. Por nuk qenë këta që e kishin shpikur këtë emër vezullues. Thjesht me një metaforë slavizuan atë që gjetën. Në gjuhën zyrtare të perandorisë së krishterë të Bizantit, në greqishtën e vjetër, donte të thoshte qytet i bukur, i mahnitshëm. Un don Gjon Muzaka, despoti e pirit, masi u përzura prej turkut nga shtëpia ime edhe u zhvesha prej zotrimit tim, erdha në mbretërinë e Napolit. Kumbreti e mërmirë i Aragonës, Ferrante Plaku, kujtimi i cilit nuk do të më shqitet nga mendja kurrë, më zgjati dorë, dhe jo vetëm që më priti në palatin mbretëror, së bashku me pjesëtarët e familjes sime, duke na mbajtur me bukë, por edhe më premtoi se do të më jepte për vendbanim tokën e quajtur Apice dhe pasurira tjera. Për fatin tim të keq, ai vdiq. U zhvilluan luftra të vazhdueshme, edhe unë mbeta si anije pa timonier, midis dalgëve të furishme, pa katandije, pa njohur as gjuhën italiane. I mbetur pa mbrojtjen e tij në këto Troje, mu desh të rris dhe të ushqej në varfëri dhe me shumë vështirësi, si desh Zoti, bijtemi, Teodorin, Adrianin, Kostadinin dhe ju, Elena e Porfida. Ishte ai testament i shkruar veçanërisht për tre trashëgimtarët meshkuj, duke e shpëtuar kështu prej mbetjes pezull në buzë të greminës së harrimit. Patën qenë të parët studiuesit dhe më pas bashkombasit, të cilët të mbetur pothuajse të pagoj, morën vesh se princi i qytetit njohur Beratit, disa herë krye qyteti i Epirit, kishte pasur një jetë plot andralla, jo vetëm në viset e ti, por edhe në atë mërkim politik të detyruar. Në kurbet pati kaluar më shumë se gjysmë në jetës. Pas vdekjes së Gjergj Kastriot Skënderbeut, prishit e qendrës Santi Osmane patën emigruar në Troje të italianëve, në Veri, në Venecie, Padova, Ancona, apo Gjenova, edhe në jug, në Napoli dhe Puglia, më thellë akoma drejt fundit Gadishullit, në Kalabrije, Sicili. Harrimi kishte nisur të ishte rrëbesh i furishëm. Një plakë mermert në kishën mëmë, në Qiesa Maggiore, si që thonë banorët vendas, në qytetin italian Francavilla Fontana, shënonte emrin e tij si dhe vitin e ndarjes nga jeta, 1510. Në latinisht në atë plak gjenden edhe tani këto fjalë: i gjithë pushtetshmi Jezu, ky është varri i Gjon Muzakës, biri i despotit gjithë, zoti e pirit dhe Myzeqes, i cili vinte prej qytetit Bizantit dhe në emblemin e tij mbante shqiponjen me dy koka. Atij është kushtuar kjo kuror në vitin 1510 të zotit ton. Si pas një teze tjetër kundërshtuese të Sparës, e cila mbron pikpamje se princi nuk ka ndëruar jetë në motin kur shkroi testamentin e ti, por 4-5 vite më vonë. Kjo shenje mermert për kujtimi i kushtohet një Gjon Arianit Komneni, kushëri i pari dinastisë Muzakajve. Edhe ky, njëri prej të mërguarve të mëdhenj të krishterë shqiptar të pas pushtimit Osman. Gjoni tjetër që kapiteni Francovilles, dyshimi se plaka nuk i përket Gjon Muzakës së vërtet, gjen mbështetje edhe në një arsye tim fare të thjeshtë. Princi Beratit, edhe pse për disa kohë punoi në Brindisi, gjithë pjesën tjetër të jetës e kaloi në Napoli, po aty ndroi jetë. Asnjë arsye bindëse nuk ka pse trupi i tij duhej të mbartej nga brigjet e Mesdheut deri në ato Adriatico-Joniane, pra të ka pse të gjithë gjerësinë e Gadishullit Apeninit strehohej në kishën dhe në tokën e Francavilla Fontanës. Ky qytet ndodhet 20 km larg Mezanjes, vendbanim me shumë shenja dukshme disa familjeve fisnike shqiptare në mërgim. Me shtyre edhe një varri një luftari me emrin Kastrioti, një grumbull shtëpish me emrin e vjetër Maseri Albanesi, si dhe një rrugë me fjalet Muzaki. Mirpo, një dekje princi të Beratit, pra e Muzakajve, është vendosur pas vitit 1510 prej Napolit në Francavilla, dhe atje në vitet mvonshme, base është ajo një smëtarje përkujtimore së mermet. I këti mendimi ishte edhe Giancarlo Valone, studiues i më i mirë bashkohës italian i familjeve fisnike arbërore të mesjetës, të mërguar në tokat e krahinës së Puglias dhe Salentos.
Megjithatë, në vitin 1510, princi Muzaka ka shkruar, kur erdha në këtë vend, ti Teodor ishe një vjeç e gjysëm dhe Adriani një muaj e gjysëm, përsa ti Kostadin ke lindur në këtë mbretëri. Që ju dini si filloi shkatrimi i perandorisë së Konstantinopolis dhe yni, po ju them se pat një mosmarrveshje midis paleologut dhe kantakuzenit lidhur me sovranitetin mbi perandorinë, edhe aq u ndes grindja sa paleologu shtrëngua të rriste në ndim Muratin e parë. Murati i parë i përshkoi të gjitha këto toka dhe pushtoi shumë Troje, duke përfshirë edhe qytetin e Adrianopolit. Pastaj erdhi Murati II me tërbim të madh për të pushtuar Serbin dhe Bullgarin. Atëherë u bashkuan për të luftuar kundër Murati II, Lazari, despoti Serbis, Marku, mbreti Bullgaris, edhe Teodor Muzaka, djali i dytë i familjes tonë, me plot zotrinë të tjerë shqiptarë. U zhvillua betejë dhe të krishterët u mundën. Teodori, që kishte marrë me vete një aradhë të dendur shqiptarësh, ra në betejë. Ndërsa Lazari, mbreti Serbis, u zhurop dhe pastaj u vra. Për Shqipërinë ky ke fillimi luftrave të vazhdueshme kundër turqve, në të cilat ranë shumë zotrinje burrafisnik. Mungesa e trimërisë bëri që të humbisnin shtetet e tyre. Humbëm qytetin e Krujës në kohën e Bajazitit parë, e pastaj edhe Vlorën, edhe pse kishin mbrojtur gjithmonë. Siç shihet fare qartë, ajo që shkruan dhe nga pak për ditë i krishteri Gjon, për herë më shumë që edhe testament, por edhe kronik. Ishin bashkarisht histori e familjes ti, por dhe ajo e arbëris. Do t'je e pronave të principatës Muzaka, por edhe asaj të arianitve, të kastriotve, topiajve, dukaginasve, të balshajve. Kronika testament kishte dërmitur pa u parë për 353 vite, kur albanologu Gjerman Karl Hopp, më 1863, gjatë kërkimeve ti në Itali, veçanërisht në Napoli, e pati gjetur në shpinë e sekretarit mbretëror, Scipion Volpicella. Madje testamenti gjetur nuk ishte originali, por një kopje. Edhe një kopje e testamentit, Karl Hopp fjaduroi kolegu ti të shquar, albanologut Johan Han, me dëshirën që me autoritetin e ti të madhë ta bënte sa më shpejt publike. Dërsa vetë Johan Han, më 1873, 10 vite pas gjetjes në Napoli, e botoi dëshmin pronësore të princit shqiptar në veprën e tij madhore, kronikat greko-romane. Skënderbeu zulm më madh kishte hyrë në kronikat e kontinentit që në ditën e parë të kryengritjes së tij, me njëherë pasi mori kështjellën e Krujës dhe shpalli rikthimin e bushëm në fenë mparshme të krishterë. Gjon Muzaka, kur ngjau kjo ardhje profetike e Gjergj Kastriotit ditë e fundit nëntorit 1423, ende nuk ishte lindur. Djali trashëgimtarit të drejt për drejt të principatës me kryeqytet Beratin, Gjinit, pati dalë në këtë jetë 5 vite më vonë, më 1428, kur Skënderbeu dha shpirt në qytetin e Lezhës në 17 janar 1468, Gjon Muzaka që vetëm 20 vjeç. Kështu me njëri tjetëri nuk u takuan dot, nuk bashkëpunuan dot, nuk patën kohë të bënin as mikun, as aleatin, as armikun. Në Shqipëri, nga 1423 deri 1468, i kishte të gjitha gjasat dhe tramundësit, edhe vetë fatin të hyjë në histori. Skënderbeu e pati këtë rast, madje ai që ndër kryesorët protagonistë të krimit të kësaj periudhe të bujshme, kurse Gjon Muzaka jo, ishte i ri. Kështu shkruan studiues Ylli Polovina në publikimin të cilit ju referova. Faleminderit.